ka një detaj që ka dalë ditët e para, pastaj me sa duket e hoqën që për mua ishte një skandal thoshta i policisë Lezhës, nuk e di se kush mund ta ketë bërë atë. Që jo. S'ka gjë, nuk e di. Për ta plotësuar, po kthehemi prapë. Jo, do ta është vetëm një detaj që për këtë që ju po thoni që u tha që ishte një makinë Land Rover i zi me targë angleze. Çka indirekt fajsonte drejt për drejti, po theme, familjen që ka për një qytetar që ka qenë aty. Qytetari ka dalë sot, po u fol para 3 ditësh, pra, edhe nëse është e vërtet ky detaj, është e vërtet, nuk mund të dalë ky detaj në të paktën në publik. Ti largon vrasin edhe po çop. Si mas mendimit tim. Pra sepse ti kur e jepte në opinion, po e drejton, pavarësisht se nuk e thuaj, po orienton. Se çfarë ka ndodhur?